shembull atë të kthimit të shqiptarëve, nëse nuk e din Fezo, në 3 muajt e fundit, një kompani e cila është nga Kosova i ka kthyer me mijëra refugjat të Shqipërisë. Nëse nuk e debaton 56% të shqiptarëve në bazë të Gallupit dëshirojnë të largohen nga Shqipëria, 200.000 kanë aplikuar për llotarinë amerikane, 106.000 të tjerë kanë aplikuar për vizën si azilant në vendet e Bashkimit Evropian. Një vend ku 56% e shqiptarëve duan të largohen, nuk mund ma quash të di që migrimi më i madh është në Serbi dhe në Kroaci. Për shembull, të gjitha kokave... Dakord, po unë nuk po bëj këtu bilancin as të Vučićit, as të kroatëve. 10.000 emigrantë janë kthyer pas një faze të vjetës, 15-20 vjeçare, nga Greqia, nga Italia. Po këtë ka qenë proces i vazhdueshëm, nuk është se është bërë në e vazhdueshme. Por ndërkohë emigrimi është rritur dëshira për emigrim. Në qoftë se Gallupi e çon 56%... Është një fazë, është një... Emigrimi ka ciklet e veta dhe nuk kemi specialist. Jo, dakord, po mund mos ishen program elektoral fare. Është një fazë e... Statit numri i popullsia shqiptare ka rënë nga 2013. Pra numri atyre që janë larguar është shumë më i madh se numri atyre që janë kthyer. Patjetër. Paton, cila ishte tjetra që nuk ishte dakord? Ja, nuk e luaj rolin e kryeministit.